U rikthyem në studio ndërkaq tani është koha siç e kemi treguar fare në fillim të emisionit që do të diskutojmë si sa është e vështirë të bëhet ai keng gjatë dimrit, po ashtu edhe të flasim për destinacionet të cilat po preferohen më shumë nga kosovarët brenda Kosovës të vizitojmë për hiking të ecim gjatë Bjeshkës, e kështu që do të na tregoj për gjitha këto informacione kryetari i klubit Alpin Prishtina Nazme Hasan Ramaj, mirë më gjesë, mirë më gjesë, falimderit shumë që erdhët. Mirë më gjesë, falimderit shumë. Apo jeni mësu, si zgjoni me dal, me vrapu, me ecë? Po nuk ka shumë herët, është 8 e gjysë, asa është. Ndështë adhë me herët me qenë, nuk e keni fare problem këtë pjesë. Jo, absolutisht, absolutisht jo. Qështë e mirë më shëndet? Mirë shumë, është rutinë, zgjimi hershëm, me fjetë me ko, me pasin farë regullin jetë, edhe Bjeshka dimon në këto. Në fakt e kemi shëndetin më të mirë kur të ecim, vrapojmë, shkojmë në për Bjeshk, ajri pasër, ka shumë benefit ecja në Bjeshk, hiking. Mund të them që është ndoshta mënyra e jetesës si ka mas shumë të benefite, pe gjitha nëse mujmë i kategorizu si sport, edhe pse nuk është sport, është mënyrë jetese, ka benefite të ebrët nga aja. Mos flasim për sasin e muskujve, socializimin, sasin e madhe të oksigenit që e kalon në për ty gjatë ecjes, po ka shumë edhe benefite tjera që kanë bojnë me organet tona interne, cilat sigurisht nuk në kishë mjaftu kjo emision me bisedu, edhe pak në bënë me pa botën në mënyrë ma pozitive, në bënë ma pozitiv edhe ma racional. Ma social. Pa tjetër, pa tjetër. Shumë dojnë të shta pak edhe tek destinacionet që po preferani me bo hiking gjatë këtyre ditëve me grupacionet ndryshme, me qenë se nuk kemi i borë këtë vit, nuk e di në pjesë ndryshme të maljeve sa ka dëbon, mirë po këtu nuk kemi, po që shë gjendja ndërshta në vise ku delni me grupet ndryshme me hecë dhe me bo hiking. Po në vise matë larta, lartësim bidetare ka borë, jo e sasia që është dashë me qenë, ka borë edhe ne kërkojmë borën, dimrit e kërkojmë borën për arsye se është i përgatitemi për sportet dimrore. Pa tjetër në stinin dimrore, nëse në ultësira s'ka borë, ti do të hasësh në borë pa tjetër gjatë ecjes. Tani, saj për këtë aktiviteteve, rezikut natyrës e ecjes, ose aktiviteteve që bëhen dimrit, janë disa kategori, ne ato që ka i bojmë, të të janë ecje, kryesisht janë ecje në për borë, edhe ecjet pastaj ndohen në ecje me shputat borës, ecje me krampona, varsisht për vështisis, edhe ecje që i bo klubi Alpin Prishtina që jënë mas shumëti, jënë ecje të thjeshta, me qizmet borës. Oke, nuk duhet ndërshta shumë komplike, me shumë jetë, me shumë pajisjet ndryshme? Dimri duhet më vesh, i kemi madene disa lista që i publikojmë, qka duhet me vesh, qka duhet me marrë një hajker me veti, gjastine se dimrit, qka është të nësishme duhet me përgatit kundre ftoftit, duhet me edhe du të me dalë me gujdë, jo gjithmonë vetë, për me mujtë me hecë edhe më mësu. E mira kësa është se gjatë ecjes ti komunikon edhe me njerës tjerë të grupit, edhe kupton edhe pe tyne një informacion që nështë asë e kështë ditë, me njënë qështë lidhë qizmja, kur veshën dorëzat, e qëfar dojë maska shpërdojmë, se ka erë. Se ka rëndësi për shumë dhe të kur të lidhëm edhe qizmet, së në vishë lidhë. Po, janë disa loj lidhësh. Janë disa loj lidhësh, ndryshe lidhët kur hecë të poshë, ndryshe lidhët cizme kur hecë për pjetë. Kjo është arsua... Kjo për në të tonë që na nuk kemi muaj kënë nga së ecje. Pera e parë që po e di këtë pjesë, unë veç i lidhë, nuk e di që është i lidhë, 3-4 anë jo ka nga kënë, edhe nuk e di që është i lidhë. Pra ndaj gjatë ecjeve, njeri u merë informacion, po dhe japë informacion të tjerve, edhe kupton pse njerëzi që kanë një farmoshe, ecin pa problem, nuk kanë lëndime, nuk ju dhem shpina kur, gjithmonë kthehen mos të thënë të pashpartanum, kështu këthejnë të freskët, edhe kjo është arsua që mësojnë teknikën e ecjes. Shojnë vende ndryshme geografike, edhe janë disa loj paragjykime që ne i te i kalojmë, edhe për vetën edhe për tjertë. Sidomos për kultura atyra që vetëm jetojnë në pyje, ose në zona malore, edhe nuk kemi pas kontakt me ta, edhe ku shkojmë gjatë ecjeve tona, e kuptojmë edhe i tesin e tyre, problemet, kjo të bëm pak me po gjanat pe një prizmi tjetër. Sa po është interesimi të rinjeve në fakta dhe apo ka për ta atasion edhe vjosa në këtë rast? Po, ose ndërshta cilat janë ato grupë moshat që po preferojnë madhë shumë të jetë gjatë kësaj kohë, si do mas me ardhem ju bashkan gjitë në një ecjet e tilë. Nëse muj me ndohë në grupë mosha, se harun pak me forët për destinacionet. Po, po, ndohëlim edhe mandere të këtë destinacionet. Këta që janë matri, të quj matri, prej tinejgjerave dhe për pjetë, këta kanë dëshirë me hecë verës. Verës. Kanë dëshirë me hecë verës. Pas fida. Hecin verës për arsysë, ndoshta kanë hikingo është koncept i
til për ta, që është diçka që hedh verës. Ka gjelbrim, ka lumej mula, liçene, edhe kjo është koncepti hikingut për të rritë. Këtat moshave të mesme janë më serioze, përgatiten më mirë, rezultatet i kanë më të mira se ngjesin maja më shumë gjatë karrierës, edhe ecin dimrit. Dimrin e dojnë për arsye se dimri është më i qet, natyra është kritike tjetër, edhe kjo grup mosh vitet e fundit është shumë më e madhe. Po duhet më marr parasysh edhe demografin ton, moshën e popullsisë, popullsia është u plak pak. Nuk është e rëndë çka çën. Po. Vazhdimisht flasim për rinie e cila po shkon duke u rritë dhe duke u vjetru. Duke u rritë, duke u vjetru, ndërsa sa i përket rolit të klubit Alpin Prishtina apo të klubeve tjera. Po. Unë besoj fuqishëm që ne kemi filluar një shtresë kulturore në Kosovë. E keni parasysh sa grupe dalin me hec, Prishtinë, Ferizaj, Pej, Gjilan. Çdo javë dalin me autobusa, edhe ne ende nuk e kemi një statistikë sa njerëz është mesatarja që dalin me hec, plus grupe të pavarura që dalin pa guida. Edhe ne jemi tu e kriju një shtresë kulturore që kishte qenë shumë e vështirë më bo pak qenë të organizimet. Do të kanë filluar njerëz mi njoft Kosovën, mi kuptu kulturën tonë, diversitetin, mi pa bukurit, edhe mi pa ato destinacionet të cilat nuk kishin mujt me pa me agjencion ose me ose vetëm këshin ledzu, ose këshin pa një foto, ose këshin pa se i din ku gjendën ato. Klubi Alpin Prishtina gjdo javë poston destinacionet të ndryshme, ku kanë me shku, qëfar kanë me bërë, për shumë regula po ashto. Cilat për janë destinacionet më të kërkuara qoftë nga personat të cilet po kanë dëshirë me shku në vendet të ndryshme, të cilet bën hiking me një fjallë? Po, janë dy kategori. Te quaj të kërkesave, ne jemi zhvillu pak në bazë strategjisë tonë, pak jemi zhvillu në bazë të studime që kemi bo dhe jemi mundu më krahasu me subjekt ose klube që janë të rajonit, edhe pak prej kërkesës. Janë dy kategori, kategoria parë është njerëzit që ecin, në ultësira ose maja të mesme, ku nuk kërkohen shumë pajisje, thjesht gjakit dimrore, më bo bashkë me njerëz edhe me hec, edhe qizme dimrore. Këto e në fshatra, male për mbi fshatra, zonat cilat bolon me borin shumë bukra dimrit, janë pa rrezik edhe nuk i nevoj shumë u impenju kuptimin fizik. Grupi tjetër janë ata që ngjesin maja. Ngjesin maja të kanë dëshirë pak edhe sfidat. Ata sfidohen, kanë pajisje, gjitja majave gjatë dimrit, majave që janë të fështirat kategorisë 3, të zhvillon shumë, mësosh, edhe të abon jetën matë pasne. Këto destinacione janë kryesisht bjeshkët e sharit edhe bjeshkët e namëna. Arsyeja shumë e thjesht, janë lartësitë mëdha, edhe e mbajnë borën më gjatë, edhe të sfidojnë kuptimin fizik për shkak pjerësirave e faktorëve tjerë që janë vetëm gjatë dimrit në ato pjesë. E kisha theksu që Kosova fatmirësisht e ka një përparësi, pjesa e sharit në Kosovë është e kthyer me kaveriu, bjen bora më herët, shkrihet më vonë dhe mesasia shumë më e madhe se në Maqedoni. Anë është sharri, edhe Maqedonia ka shar, po është pjesë jugore. Edhe ka fillu mu zhvillu shumë sporte dimrore që është skijimi, ecja me ski, edhe sporte tjera që nuk konsiderohen ecje. Këto e shërbime që shiten, edhe sigurisht 5 vite të ashme ka me qenë një top, të quaj top kërkes, ka me pas gvida që kanë me shqit shërbime tila, edhe kryesisht to jënë kërkesa pej grupeve të huaja, që vinë pej përëndimit, edhe gjatë ecjeve verore që i kanë bo këtu si ture, turistike, e kam po atë relev, edhe jonë këthy prapë në stinën e dimrit për me hec me skia. Janë disa guida ma dhe në Kosovë që në famshëm, e shesin është shërbim, edhe kam fillu me jetu prej asaj, me pas të ardhura. Po, kemi pas të në fakt dhe intervistat të ndryshme me personat të cilat po punojnë si guide dhe po të regojnë se po knoa që në shumë, po mësojnë nga personat të cilet po vinë me vizitu Kosovën. Edhe nga vendet, po ndështa cilat janë komentet e atyre cilet vinë për hetë parë, ose ndoshta nuk është që dalin shumë shpesh në aktivitetet e tila, cilat janë komentet e tyre pasi të këthejni në piken ose aty ku embrini majnë, aty ku vetë se keni pasin e. Është një koncept të quj, edhe ma djedhë është term shkencor, përdojë thonjë frika nga hikingu. Ka njerës që kanë frikë nga hikingu, edhe në vërtet nuk kanë frikë nga hikingu, sa e ka një loj pasigurie, nuk e dinë sa munën me hecë. Nuk i din kapacitetet e veta? Nuk i din, ndoshta mendoj mos kanë më turpru para grupit, duhet dikush më marrë me ta, një jenë keqë pastaj, edhe mendoj që duhet dikun me shku me ushtru, pastaj me shku me hecë. E zakonisht është e kondrë ta, duhet me dalë me hecë me grupë, ne kemi asiloj strukturë, është grupi A, grupi B, grupi A është ajë që në gjitët, grupi B ecë ma pak në plugina, edhe e pretë grupin
kryesor, komentet janë pozitive, kryesisht ne kujdesim e pak ma shumë për fillestart, mundohem me inkuraju edhe i pak edhe këshilloj mos me hi projektet mëja, fillim, mos me pas ambicje, tepret mëja me i barazu ambicjet me mundësi tua psikofizike, kohon që i ke, edhe mas të i kohë, kryesisht janë bonet e stregullt. Më thonë, nuk ka fillestar, po ka persone që kanë orë pak ma vonë, kanë orë pak ma vonë, sa ta mundu me qenë shumë mirë fizikisht, edhe thjesht se kanë pasë rastin, kanë qenë ngarku me punës edhe qka, edhe qka është rëndësishme gvidat, që u dhejqin grupe, duhet me thonë siguri. Duhet me thonë siguri të njerës, duhet me qenë shumë sigur në vete, duhet me pasë një falloj fjallore, një falloj kulture, me ju të regu njerësve që e din qka jetu bo. Jetu e matë kohën, jetu kujdes për ta, sepse fundja nuk është performancë fizike, sa është performancë grupore, kulturore. Apo mbetet edhe liçenati njëra ndërpikat më të preferuara, zakonisht gjatë verës, gjatë pranverës dhe verës vizitohet shumë. Po, gjatë dimrit, kur ka borë, sa po mbetet i preferum liçenati? Po, të them drejtën, gjatë dimrit nuk është shumë destinacion i mirë. Okej, për shkak të... Po, se ecje dimrore nuk lidhen me shtigjet verore, do të me tjera shtigje me bo, do të me matë ndryshe pjersit. Mi po, si destinacion e kësha theksu pjesën e Sharit, verion, sidomos pjesa e Prevallës edhe e Brodit. E keni parasysh pjesa ma jugore Kosovës, është Brodit e Stelica, është një mundësi shumë e mirë me hec, ka shumë borë edhe nuk ka rrezik me radikun. Nuk ka rrezik që nga orteqet e ndryshme. Nuk ka rrezik që dhe njerëzit kanë fillu mi kuptu që mundën me shku dhe me kerta shka rrugat jetojnë me mija banor, edhe vetëm e lenkerin dhe kontenjeresor edhe ec. Ec aqë sa mundesh me pa hotelin ose me pa fshatit që mësme hupti me dit mu këty, ka te për shumë borë atje. Për në gjitje pak ma serioze është pjesa e Prevallës, se keni parasysh, me qenë se është një farqafe shumë interesantë, ti me vetur më është me mri një larësi shumë madhe me fillu më njerë me ec në borë të fillë. E këto dyja e më pak ma të famshme të ne, sa ne kemi shpalli për këto vene, ka shumë kërkes. Ajo që arë më interesoj me ditë është menagjimi i kohës, përmende që gjatë stinën, se dimri dita është më është kort, ka njerë edhe në obligimet rutinore, duket si ku nuk e kom jaftu shumë, sharini me gjitë kohën e sakt, me gjitë majat, gjatë ditë se më u këthy pikrish me kohë dhe mësë me bedo shta në orë të rezikshme, në majat ndryshme. Pra ndaj thash se janë dy grupe, dy kategorit njerëzve, edhe ne e matim kohën për grupin e parë që është shumicë absolute, e matim kohën në mënyrë të tilë, edhe e përshtatim ambientin me reljevin, që më këthy në kohë caktu me të busi edhe më këthy në shpe me pas kohë medal, pas tajnë punë ditën tjetër, pa ndoj lëndema, pa në ingrimja, diqka tjetër. Jënë ditë të shkurta, edhe e cja shme e nga dashme. Pra ndaj thash që nuk matit njëjtë si kur verës, nuk janë të njëta shtigje, edhe i bojmë disa prerje të shtigjeve. Verës e hecë komplet shtegun, dimit e këpusin bora ta mundëson, i kam lukë krejt ato vegetacionin, edhe të hecë pa problem, e bojmë këputje të tila edhe përgjithsi është tjetër koncept. Gvida gjithmonë e matë kohën, i këshyrë grupin sa hecë, grupi hecë sa hecë njëri ju maj nga dalshëm, ju maj shpeti. Gjithmonë matit me matë nga dalshmi. Êshtë gvida i parë, gvida i fundit, a i fundit kur vjen, a terminalit koha, edhe din sa ke bo me hecë. Apo di me shiju, se shpesher ka persona që veç destinacionin e shikojnë, do me thonë piken ku kanë me arritë edhe ndoshta gjatë rrugës, veç edhe sa ka metë, edhe sa ka metë, edhe sa ka metë. Mendoj që unë kom punu një 10 vite gvidë, në përbjesht në amë, në Angreqi, Bulgari, kam qenë shumë vende, edhe mendoj që shqiptartë e shijojnë shumë, e shijojnë shumë ecjen, se është një keçkuptim të mendojnë që përgjisi njerëzit tanë e shiojnë shumë, sepse socializohen letë, jënë shumë komunikativ, jënë pozitiv, unë nuk di ma shumë kom pas probleme me turistat huj, se me njerëzit tanë, sa do që tonë, nështëta nuk jënë dveshën sa duhet, nuk kanë mujtë me gjithë cizmet matë mira, gjaketën matë mira, po dorëzat mirë, po janë socializum, e din që apo dojnë, edhe din mu inkorporu në grupë, e kanë qatë kulturë. Ajo ka ardhë, për shumë arsye tek ne, të huaj që vinë, shpesh mendojnë që kur vinë këtu, kanë me gjithë diçka të pashvillume, një komunitet që nuk e din qka është hikingu, është i pasigurt, nuk e ka të qartë shtegu në konceptin e ecjes, arsyen e vërtet tarës turistav, mi po, kjo po ju ndryshohet 2-3 ditë e para, pi kuptojnë që këtu ka nivel, ka njërë që kanë bo maja shumë të shtira, kanë udheq grupin e për rajone, që janë maja te për të rëzikshme, edhe ju në këthy me sukses pas një problem. Edhe, o ka zhvillohet, ende, kjo është lajmë shumë i mirë se kanë fillu dhe institucionet tona mi kuptu që duhet pa tjetër me kondora shtetit këtu,
Jo me vënë rregull, mi po guida mm-hmm. nuk njihet si profesion Kosovë. Mm-hmm. Tani ka bëhet ligji për guidat. Mm-hmm. Ne jemi të involvuar në atë grup edhe jemi të punu. Ka shumë njerëz që punojnë, ka shumë të ardhura, ka shumë shtresë kulturore që kanë vendosur guidat edhe njerëz që punojnë pyje, mm-hmm. e kanë fjalën me turizëm, me ecje. Mm-hmm. Po shteti nuk e ka pa kështu. Mm-hmm. Shteti Kosovës tani ka fillu, do thot, vitin e kalum, ka fillu, më marë seriozisht me këto, me bo komisione, mm-hmm. edhe mi kuptu rolin e këti komunitetin në Kosovë. Po, po ndërshëta dita ditës, po letë në nënkuptojnë që po edukohemi saj përket kësaj pjese dhe jemi shumë atë informum për nënsin që kanë qovë guida, qovë tajkinqet e tila, ecjet e tila, që ndërshëta më pas si na mundet me ndiku që të kemi edhe kauzat të tjera për ruajtje në këtyre bukurive natyrore, se vazhdimisht flitet ndërshëta edhe për rezikun që ju kanë ose qovë nga njeri ose qovë nga nuk e di grupet saktuar atë njerëzve. Kjo mundet ndërshëta me ndiku edhe në vedisimin e se cilit prej nesh, për bukurit që na rrethojnë, për ndërshëta edhe për ruajtje në tyre njëkosisht. Kjo ka ndiku shumë në vedisim. Njerëz nuk e, prap po them nuk e kanë njohë vendin ton. Mm-hmm. Ekziston një fjalë e urtë për neve, shqiptarët, që thonë shqiptarët shkojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës, po në fshatin gjithu nuk ka qenë kur. Në fshatin afër, në cilin rrit, nuk ka qenë asnjëherë. E kjo nuk e di sa mundet me qenë e vërtet, po tregon pak a shumë që ne të mirën e kërkojmë shumë largë, mm-hmm. nuk e kërkojmë afër, nuk e di pse. Mi po vitet e fundit kanë ndryshu kjo. I keni pa disa video, disa foto që çakullojnë në rrjetet sociale, ato janë bërë krejt për njerëzve që dalin me hec, majat kryesore, emrat e majave, burimet, historia jo etnografike, është shumë e lidhme me natyren, është gjerë zakonisht e lidhme. Sa i përket ndikimit dhe vedisimit, e kësha marrë vetëm një shambull, për shambull Maqedoninë e Veriut, ka shqiptar, po nuk ka pas klube, nuk ka pas shoqi për ecje. Kanë qenë disa klube në Shkup, që janë absolutisht maqedone, janë shumë vjetra, klubi Korab, po çuditërisht nuk kanë pas asnjë ndikim të shqiptarët. Nuk kanë marrë pjesë në ato ecje, përveç në individ. Zhvillimi në Kosovë ka ndikuar atje, edhe sot në çdo qytet maqedonisë ekzistojnë 2 deri në 3 klube që çdo javë dalin hecin. Kan filluar me dalë edhe femrat me hec atje, edhe kjo është ndikim prej Kosovës. Do thotë rjeti i tyre o bo më i gjelbër. Unë e besoj që mbas një viti kur fillon me hec, edhe Facebooku ose Instagrami ka më qenë shumë më interesant. Ne i thonë profili i gjelbër. Ku ki me pas fotot mira dhe gjithmonë kanë me qenë pozitive. Nuk e di cili profesion ose cili aktivitet të bën ma interesant. Ok, një mesaj shumë i mirë. Një mesaj shumë i mirë. Cilat janë planet për vitin 2023 aktivitetet e klubit Alpin Prishtina? Besoj që ka me pas shumë aktivitete, shumë organizime, ju pret një vit i gjatë. Po si ku shdo vit, ne shdo vit po i shtojmë aktivitetet edhe po zgjerohemi. Brenda një vitin e i majmë rreth 50 aktivitete vetëm ecje që janë, edhe në gjitje, po, janë rreth 100 aktivitete vetëm e fmi, sektorin e fmive, ka projekte, edhe ka në gjitje alpine. Çdo vit janë disa në gjitje jashtë vendit. Ne këtë muaj, me pëmënoj muaj në shkurt, nisemi për Afrikë. Ekspedita Afrikës. Afrikë. Po, për Afrikë. Kjo bëhet çdo 5-6 vite, Afrika. Çdo vit i bëjmë 2-3 ekspedita jashtë vendit. Po, kjo një është shumë interesante. Afrika do të të bëjë një grup shumë i madh, si vjet ka me qenë një pi eksperienca më të mira që ka me met njerëzve. Kjo është një eksperiencë jetësore, është Kilimanjaro, Tanzania, Zanzibar, do thot me krejt ato pakut të quaj të jetës së egër në Afrikë. Që shmunden me u bo gjitha ta ndërshta që janë të interesu me bo gjithë këtë ekspeditë dhe gjithë këtë eksperiencë. Edhe me qenë pjesë e gjithë këti ultime. Po 80% prej atyre që kanë në ekspeditën afrikane, janë antarë që kanë hecë me neve, kanë bolshime militarë, kanë qenë vitin e kaluar në Francë me neve, në Sloveni, ne zakonisht... Janë rrugtime të përbashkëta. Janë rrugtime të përbashkëta, edhe ata i ndëgjojnë këto që kemi me i bo, ma herë të informohen, para se mu shpallë vetë me dinë. Edhe një grup tjetër janë njerës tri që s'kan hecë me neve. Ma dje ka njerës që s'kan hecë fare, nuk e kanë aktivitet hecjen, po vetë kanë fillu me hecë ashtë regullisht me këtë grupin kryesor, edhe kanë po që është absolutisht e mundur, edhe unë e shpeshtëm në gjitja me një maje, nuk ka kur gjohë heroike. Ma dje kur thori edhe patriotike dhe këto, kjo është absolutisht e papranushme për mu, gjitja ka të bënë me eksperiencën tone, ka të bënë me dëshirën tone, edhe atë intensën mi pasuru jetën tone, me qenë maj pasne. Si vjetë është Afrika, ka shumë ecje në Balkan, ka në Bulgari, ka në Greqi, ka në Kroaci ecje, për jashtë vendit, po këto brenda, që ka në përthomë se në Shqipëri si thojnë brenda, njëjtë,
Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malzi, këto janë diku rreth 50 aktivitete që kanë bërë. Apo e keni vështirë sa i përket vizave? Ne kemi marë për shembull për vendet si që përmende Francën, Kroacinë, apo aplikoni si grupe dhe nuk e keni problem dështë? Ne jemi 6 guida të terenit, stafi më mase 6 persona, po 6 janë që punojnë teren. Duke përfshirë edhe mu, gjithmonë dikush autorizohet edhe merret me atë punë. Klubi Alpin e ka një histori shumë të mirë me ambasada, kryesisht komunikojnë me mënyrë zyrtare me ta, edhe e dhojmë një lloj garancioni për njerëz që vinë me neve. Që në falloj stresi, se ti nuk mundesh me garantu sot, po me gjitha to e kemi një mirëbesim, edhe si subjekte kemi kriju një histori, edhe nuk është që kemi problem. Ok, ndoshta një anë pozitive, gjithë për gjithë pjesë marësit, edhe për gjitha ato qëllime që i keni, po, dhe ja keni vu vetit si ne. Po, duhet me komuniku mirë, po mendoj edhe me publikun, edhe ndoshta e keni pa në klubin Alpin Prishtina, gjatë shpalleve, se gjatë shkrimeve, ose gjatë projekteve, kujdesim edhe për shkrimin, për bukur shkrim, ose për të quaj për rregulla drejt shkrimore, që me dhonë mesazhin sa më seriozisht edhe në mënyrë më të duhur. Do thotë, nëse kujdesim edhe për ato detaje, unë më marr parasysh që këtë organizimin kujdesem për çdo detaj ose spaku përpiqemi, mos më alon rastit që me pas plan. Me pas plan për atë farpune, se mos kur dalim jashtë, shpesh unë i kam edhe alarme të telefon për njerëz që kanë marrë terapi, që kanë një mosh, e nuk dojnë mundgjit, po kanë arme bo një tur, ecje me i vizitu një qytet, me naprit neve në kampin bregdetar, dhe i sa thejmë pipyllit, ose kështu diçka, edhe mundohen më kujdes për ta, aqë sa mundemi, aqë sa kemi kompetencë. E kjo është një diçka që du me bo dhe klubit tjera, nuk po thëmë që se bojnë, po shumica për tyre nuk e kanë këtë loj përgjësie dhe këtë loj qëndrushmerie të quj më marrë me njerëz, bohëm marak për njerëz, brengosemi për kohën nëse nga bohët ma gjatë. Ta ma njeni një familje. Marim pajisje shumë me vete, marim dimë parë, gjdo dy vjetë shkojmë këtë stafi edhe krymë edhe njerën dimën e parë fushore, edhe si vjetë ka orkoha prapë, si vjetë e kemi, gjdo njoni duhet me ditë me dhonë dimën e parë. Këto ja preferoj dhe klubet tjera, mu avancu sepse kur si dhjetë, kur ki me pas nevoj me asistu dikon, ose dikush ty. Edhe ne gujda të jemi njerës që mundë më lodhë, mundë me pas në i alergji o diqka, edhe pse kemi një përvoj ma shumë se tjertë, prapë se prapë njerës jemi, edhe duhet me ditë që ka me vepru në rastet caktuara. Faleminderit shumë për gjitha këto informacione, urojmë që me qenë një vetë sa më i sukses shumë edhe me vizitu shumë më e të ndryshme. Në Kosovë besoj kreti kini vizitu, po edhe në botë në Evropë. Pa tjetër do të mundohemi sa më shumë, qyshe se i kam fillim të emisionit, me lonë këtë lloj shtrese kulturore, po me lonë mënyrën e duhur, mënyrë shumë thjeshtë, edhe me pas i falloj rjeti të njerëzve, cilë jo vetëm necje, por asistohet me zvetë edhe njetën e përdishme, kur ne kemi në i telashë ose diqka, edhe kjo ka ndodhë disa herë, kemi bo thirje në rjetin në grupin tonë, për qka do, si fjalla për vullnetarët e klinikës, edhe jemi abit sa shumë vullnetarë ka, sa shumë njës kanë dhonë, sa zemërgjërjën adin komuniteti jonë, e kjo bohet vetë me punë, kjo bohet me punë, me përkushtim, edhe me të të quj me koreksi, me koreksi. Faleminderit shumë për të kuaj. Faleminderit për juve. Ishim pra me kryetarin e klubit Alpin Prishtina, Nazmi Hasan Rajmaj, me të cilën folëm më shumë rreth hikingut edhe aktiviteteve që i kanë pasur dhe do i kenë gjatë vitit, ndërkaq nuk do të largohemi nga hikingut, do të shkojmë në Francë, atje ku një resort francez e kanë ndaluar në qendrën e skijimit edhe pirjen e duanit. E shikojmë këtë material dhe do të vazhdojmë me muzikë e më pas me marketing.